Pse Valentina kapet me krejt banort? Janë ato që jam duke u kap me mu. Kush po kapet me ti? Që të gjithë. Kush? Që të gjithë. Na ke gjithë kapmi, kjo... Që të gjithë, shikoni... Kapmi këto, ne? Kjo... Ma të kunjët e veta, mose... Po flasë gjithë një përgjithë. Mose ngrit vetën ka të shumë, shemë... Jo, jo, ndiqen nga kamerat... Jo, ndale, pa ndale, se shumë për egzgjeron, shumë për të full ti... Na putu me me pejtu një orë, qa që dhe parës dhe sytë mu më shërën prej... Ardisa... I bje shkur, shemë... Ardisa, kur unë kërkoj këtu harmoni... Ky thot unë knaqem të kem debat, unë knaqem të ju shoh duke qa, unë knaqem të zihem, me lujtje, unë knaqem, me bosh shoke, shoshe, me kryu familje. Unë e këto kom shohen, edhe janë ato që po ngacmoj një. Ardisa shumë mirë unë njef. E minutë, flas pak unë me që jam e madhe, Ardisa. Po, bjeri shkurt, se në kej doj me folën, një vështë të kesh para kamerës, para Ardisës e të folë di orës. Bjeri shkurt, ka që? Urdro. Pytja është për mua, po është për ty? Për gjithë një se kam në po të shkine e kjetë, ka që? Ok, të përgjigjem unë, se me kam kemi me hapë diskutim për shpatim. Qka do që keni qafë me fojtë? S'pomlen përgjigjem pra? Muni me fojtë, po po, bashka. S'pomlen përgjigjem. Unë shqyqyr zotit nuk kam si të shfajsojmë se jam para kamerave. Gjdo gjë është e pranushme, grupimet, armisimet që bën dikush këtu. Normal që po. Edhe si kur ty të ta bëjnë të njëtën gjë, provot jeshti në këtë karike që jam unë, edhe thuaj pastaj. Nuk jam unë, ja ku ke atë, pyete, janë ato që grupohen dhe më vend kundra mu. Edhe nuk e kuptoj pse po e bëjnë, sepse unë po mundohen të shofë sa më të lumëtur, to po mundohen si e si, gjdo gjë është në kamera, s'kam pëse të shfajsojë mund. Muj me pyë që qka ju kanë gënë. Jam bërë grupim të gjithë, s'kam qaj bërë. Hiqë Andrejan dhe Renisën. Po, se këta i ka ushtarë të vetë, i ka shumë. Jo, jo, s'jan ushtarë. Po, ndë gjove s'kam dojë, a gjitë mëre? Do t'ashtë s'jan ushtarë. Po, unë për flanë s'tash, ose fliti unë për tërë prej emisionit, pro. Po, jo, në ushtarë të tu janë, dije, komandante këtime shumë. Jo mërë të të janë, së të dinë, s'komë në ushtarë. Jo, po, atëherë ti këshu për thu, për i grupon. Po, i këshu ushtarë ti se ti mërë me të mirë ti, mjë anë këthu në shumë. Ardisa, po e pranon vetë, jemi ndarë me skuadrë, ushtarët e mi janë të dy, dhe ky ka marrë të ushtarët e tjerë. Ndo, ti mërës mërës jënë sëndonë. Nuk jemi ushtori, vajshë, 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 vajshë. Unë nuk kam ushtori kërkurën në kjo meqë. Po, po, po. Unë nuk kam ushtori, vajshë kërkurën në kjo meqë. Na folis të rejtë me njëri tjetëre. Në folis të konvenon, shembo. Ati nuk lezoj pytja pse banor t'kapur me Valentinën. Ate publik e shepe dhe pishme. Pse Valentina, du me thonë pytja ke, pse Valentina kapet me krejt banor? Të ke pytja që ka bu një person, që e për cjellë emisionin. E shpjegum që unë nuk e shpjegoj që në të shok, s'ku marrë me bo. Ti e shpjegove, ta dëgjohen ta të partin t'luta. Shok, shok që s'ku marrë me bo, asë familje me kriju, e asë lëmëtori, shëmë këtu me dhomesh lëmëtori edhe kur gjë tjetër pache, se pache se dashni ja për ati ku duhet, jashtë. Okej. Respektu gjithë kujtë, a më pache këtu s'ku marrë me nejtu me bu 3 në 3 mujtë ditë, qëta është ki marrë me bu shok e shoqë, këtu është emisioni ndryshe. Më konë nuk i shkonë qmimi këtu, po kështonën është e lirë këtë botë e marrë, pse? Hajde hini boni shok e shoqë e kryoni familje, këtu s'ka këtu, shok, shoqe, ne kryu këtu në jo, pa që dashni, jeshtë programit, ka që. Marcella, a ke pas edhe të disa debate me Valentina, për qka, qka të pëngon të Valentina? Jo, debate kena pas, unë mëskoj, do më thënë, na folim, bëjmë lofe që shto, ama nuk është që unë i kam thonë dikujna dhe qka, a kuptan, kena bëtë debate me njëri tjetërën, tash nuk... Normal që unë nuk du me më folë për sene që unë i kam qëhu për shembol, për sene që ju pëhynë dikush me smeje dhe dikujna tjetër, sepse këtu s'ko do më thënë lidhje, edhe që jem vjen kesh se tash unë s'du me më thënë që atu hi dikush tjetër për shembol të lidhja jote, sepse unë s'kam lidhje këto, edhe nuk atu hi kërkush në lidhja teme. Unë e kam jetën teme, do më thënë bëjmë shaka, lujmë lojna, bëjmë debata dhe sene, këshu asho dhe unë e për shoqe, për lidhje dashoje në këtu s'ka mardhë.